Presidenti i Republikës Srpska Milorad Dodi ka thënë sot se do t'i ndaloj hyrje në entitetin serb të Bosnjës dhe Hercegovinës përfaqësuesit të lartë të komunitetit ndërkombëtar në Bosnjë Christian Schmidt. Kujtojmë se ky fundit është një politikan gjerman që shërben si përfaqësues i lartë të që nga gushti i vitit 2021. Njoftimi i tij vjen vetëm pak kohë pasi prokurorët ngritën padinë ndaj Dodik për kalimin e ligjeve që do t'u amundësojë entiteti serb i Bosnjës anashkalimin apo injorimin e vendimeve të përfaqësuesit të lartë në Bosnjë dhe të gjykatës kushtetuese.